Gjatë stinës së verës, shumë pacientë të cilët vuajnë nga sëmundje reumatizmale, shfrytëzojnë rërën e nxehtë si një mënyrë kurative për problemet e tyre. Mjekja reumatologe Laerta Kakarishi në Spitalin Amerikan 2 ka një apel për të sëmurët që kanë probleme inflamatore, kryesisht ata që vuajnë nga artriti reumatoid. Të gjitha sëmundjet inflamatore, ku prototipi më i shpeshtë është vetë artriti reumatoid, përkeqësohen gjatë ekspozimit në temperaturat larta. Dhe çfarëdo lloj ekspozimi në temperaturat larta, qoftë edhe për një kohë të shkurtër, sjell një agravim të situatës klinike të tyre. Kjo ndodh sepse të gjitha artikulacionet e prekura nga artriti reumatoid në brëndësitë të tyre, nga pikrisht nga procesi i inflamacionit, kanë një, po t'i quajmë në mënyrë metaforike, mikrozjarre. Dhe një ekspozim i jashtëm temperaturat të nxehta do rëndojë më shumë situatën. Dhe klinikisht ta vinë shumë të përkeqësuar deri në ngurtësime ekstreme. Por ndryshe ndodh me pacientët që kanë sëmundje degenerative të kockave. Nga ana tjetër, të smurët që kanë probleme reumatizmale tipit degenerativ, pra artrozik, si që janë spondyloartrozat, ose artrozat që prekin artikulacionet të ndryshme, jo vetëm shtyllën kurrizore, përfitojnë klinikisht nga ekspozimin temperaturat të ngrota. Që në këtë rast, këtyre ju rekomandohet të pacientve që të shkojnë në plazh, të qëndrojnë për një kohë të caktuar, edhe në këtë rast jo shumë të gjatë, në rërën e nxehtë, në temperaturat larta. Për të dy kategoritë të sëmurëve, rekomandohet që gjatë stinës së verës të bëjnë sa më shumë not apo gjimnastik në det. Kjo përmirëson sëmundjen që ata kanë.